Kujdes. Unë e di që ti e martum, ama munën me donë një puthje. A munën? Për ta një spektakl o kime e mita. Ko për morin vishë që kush për nga puth me ke po flemë, me ke po qohë, mi amon. Ani dhe... Nuk du me dalë prajma, që po fa visin.